Ja ku jemi rikthyer në studio, ashtu siç edhe ndoqet, e ka shpallur dhe më pas e ka pezulluar, pra jemi në një lloj ngrirje në Barcelonë. Do të them mirëmëngjes pedagogut Erjon Muharremaj, mirëmëngjes e mirëserdhe. Faleminderit që pranove ftesën. Jemi fiks në një ditë që duhet të pyesim çfarë po ndodh. Ka të drejtë Katalonja ta shpall, e ka shpallur pavarësinë? Ku jemi sot? Jemi në kuadër të zhvillimit të shpejtë të ngjarjeve në rajonin e Katalonjës, organizimi i referendumit në datën 1 dhe eventualisht edhe shpallja e pavarësisë. E drejta për vetëvendosjen e jashtme, pra thënë ndryshe, e drejta për të shkëputur nga një shtet ekzistues në të drejtën ndërkombëtare, është parashikuar në disa dokumente ndërkombëtare. Fillimisht në Kartën e OKB-s të vitit 1945 është parashikuar e drejta për vetëvendosje, në kuptimin që shtetet që kanë qenë në një regjim kolonial kanë të drejtën të shkëputen për të krijuar shtetin e tyre, shtetin e vet të pavarur. Po këtu nuk është rasti i Spanjës dhe i Katalonjës. Ky nuk është rasti i Spanjës. Shumica e shteteve sot në botë janë krijuar si rezultat i një procesi të tillë. Kryesisht në vitet 1950-1960, procesi i shkolonizimit mori hovë dhe në kohën kur u themelua Organizata e Kombeve të Bashkuara në 1945-ën ishin vetëm 51 shtete themeluese. Sot kemi 193 shtete antarë me drejtat plota të OKB-s dhe dy antarë me statusin e vëzhguesit, pra rreth 200 shtete. Kuptohet, shumica janë të krijuar pas luftës së dytë botërore si rrjedhoi e procesit të shkolonizimit. Më tej kemi akte të tjera ndërkombëtare, siç janë dy paktet e 1966-s, Pakti për drejtat ekonomike, sociale dhe kulturore, si dhe Paktit për të drejtat civile dhe politike, që të dyja në nenin një të tyre që e kanë të përbashkët parashikojnë të drejtën për vetëvendosje të popujve. Dhe më tej, përveç regjimeve koloniale, pra shkëputjes nga regjimet koloniale, është parashikuar si e drejtë edhe për vendet që janë në një sundim të huaj. Kuptohet që Katalonja nuk futet në asnjë prej këtyre kategorive. Në fakt, për të drejtën e vetëvendosjes së jashtme, sepse vetëvendosja përfshin dy komponent. Ajo që quhet e drejta për vetëvendosje të brendshme, që do të thotë vetëqeverisje, në kuadër të një shteti, rajonet të caktuara kanë të drejtën që të vetëqeverisen. Dhe brenda për brenda Spanjës, siç e parashikon edhe Kushtetuta Spanjolle e 1978-s, ato që quhen komunitete autonome, dhe Spanja ka 17 të tilla, një ndër to është edhe Katalonja, kanë të drejtën e plot për vetëqeverisjen e brendshme. Autonomi pra. Eksakt. Në kuptimin që organizojnë vetë jetën e tyre ekonomike, sociale, kulturore, kanë të drejtën e njohjes së identitetit të vet kombëtar. Kombi katalan njihet si i tillë nga Kushtetuta Spanjolle e 1978-s. Në këtë kuptim, ato posedojnë të gjitha të drejtat për atë që quhet vetëqeverisje e brendshme. Dhe në këtë kontekst do t'i referohesha edhe një vendimi shumë të rëndësishëm të gjykatës së lartë kanadeze, sepse ajo që diskutohet sot për Katalonjën, prej kohësh është diskutuar edhe për provincën frëngjishtëfolse të Kanadas, Quebecun. Dhe ata kanë organizuar 2 herë referendume të së njëjtës natyrë në 1980-ën dhe 1995-ën, dhe në të dyja herët shumica e popullsisë kanë votuar pro qëndrimit me Kanadan. Kështu që në këtë kuptim, për ato entitete brenda shteteve që u njihet e drejta e vetëvendosjes së brendshme, nuk njihet e drejta e vetëvendosjes së jashtme. Kështu që në kuptim të drejtës ndërkombëtare, shkëputja e Katalonjës nuk bazohet në të drejtën ndërkombëtare bashkëkohore. Megjithatë, rrënjët e këtij konflikti janë në mbretërinë në mënyrën se si është krijuar shteti spanjoll. Është një bashkim popujsh, nacionalitetesh të ndryshme dhe bën Spanjën. Ka një rrezik që këtu të shpërthejnë dhe të tjera konflikte kanë parasysh, për shembull bavarezët në Gjermani? Apo janë kushtetutat e vendeve përkatëse që i bllokojnë këto lëvizje të mundshme, të supozuara gjithmonë? Duhet të kuptojmë fillimisht që problemi sa ligjor është edhe politik. Kuptohet që nga pikpamja ligjore, kushtetutat, për të garantuar atë që quhet integritet territorial i shteteve, ndalojnë veprime të tilla që synojnë shkëputjen e pjesëve të ndryshme të territorit. Asnjë shtet nuk dëshiron që të humbas pjesë të territorit vet, dhe kjo është e vetkuptueshme. Rasti që përmendët juve i Bavarisë nuk do të thoja që është shembulli tipik, sado që po i referohem një shprehje të ish-presidentit Clinton, it's the economy stupid, ka thënë ai. Domethënë që është ekonomia. Sepse në të dy rastet kemi ekonominë, janë motorët në vendet përkatëse. Eksaktësisht. Si Bavaria, si land më i pasur i Gjermanisë, që është kontribus neto. Ata e vetë quajnë, po të hysh në Bavari, ke tabelën Freistaat, pra shteti lirë.
E konsiderojnë veten si shtet? Republika Federale Gjermane ka të sankcionuar që në emërtimin e vetë, që është shtet federal. Dhe në kuptim të qeverisjes federale dhe të kontributit që japin landet, pjesë përbërëse të Gjermanisë, Bavaria është land kontribus neto, pra më shumë ofron se sa merr mbrapsht. I njëjti argument përdoret edhe nga udhëheqja politike e Katalonjës. Ne jemi kontribues dhe nuk marrim mbrapsht atë që japim. 50% e TVSH-s në fakt tatimit vlerës shtuar që paguan Katalonja i rikthehet për disa çështje të tjera siç janë aksizat për shembull mbi karburantet, alkoolin u kthehet 58%, por ata pretendojnë që u bëhet një padrejtësi sepse paguajnë më shumë se ç'marrin. Në spanjisht ata kanë një shprehje që po e përdorin shumë shpesh kohët e fundit, Madrid nos roba, që do të thotë Madridi na grabit, sepse paguajnë më shumë se sa marrin mbrapsht. Megjithatë, siç është e sankcionuar në gjitha kushtetutat e vendeve të tjera demokratike, edhe në kushtetutën spanjolle të 1978-s, përcaktohet që qeverisja qendrore kujdeset për një shpërndarje sa më të drejtë të ardhurave dhe të mirëqenies. Është shtet që garanton mirëqenien, është demokraci liberale perëndimore, kështu që qeverisja qendrore ka detyrën që të kujdeset edhe për këtë aspekt. Të qenit mbretëri? Nuk lidhet kjo me formën e qeverisjes. Juve thatë që juve përmendit Bavarinë. Gjermania është federat, por brenda Spanjës ekziston një rajon tjetër, komunitet tjetër autonom siç është rajoni Bask. Në fakt ka rënë në qetësi që prej 2011-s kur organizata para-ushtarake Euskadita Askatasuna ose ETA siç njihet shkurtimisht, vendosi anëpushimit dhe nuk ka kryer më akte të dhunshme dhe është një rajon që gjithsesi i ndjek me shumë vëmendje zhvillimet në Katalonjë. Për të dalë pastaj jashtë Spanjës, përveç rastit të Gjermanisë që përmendet juve, unë do të përmendja një monarki tjetër, siç është ajo belge, që ka rajonet e Flamandisë dhe të Wallonisë. Rajoni Flamand, pjesa hollandisht folse e Belgjikës, gjithashtu ngre pretendime të tilla të njëjta me Katalonjën, që është një rajon që kontribon në buxhetin federal, por që merr mbrapsht shumë më pak se sa kontribon. Për të mos përmendur pastaj më tej edhe rastin e Skocisë, rasti i Mbretërisë së Bashkuar, të Britanisë së Madhe dhe Irlandës Veriut, ku Skocia, siç e dini, ka organizuar edhe ajo referendum për sa i përket qëndrimit apo jo në Mbretërinë e Bashkuar, por që 55% e votuesve votuan pro qëndrimit me Mbretërinë e Bashkuar. Situata komplikohet për shkak se nëse marrim në analizë rrjedhojat e këtyre lëvizjeve dhe referendumeve të organizuara, shikojmë që ka një kah të kundërt për sa i përket rastit të Katalonjës me atë të Skocisë. Katalonja në eventualitetin që shkëputet si një shtet më vete, nuk do të konsiderohet më pjesë e Bashkimit Evropian. Përfaqësuesi i Komisionit Bashkimit Evropian u shpreh që kjo është një çështje e brendshme, në dallim të asaj që ka tha presidenti i Katalonjës. Ju intereson ndërkombëtarizimi në fakt, U intereson dhe në fakt nëse Katalonja do të dilë si shtet më vete, nuk do të konsiderojë pjesë e Bashkimit Evropian, sepse Spanja është antare. Nga ana tjetër, Skocia janë ringjallur debatet për shkëputjen nga Mbretëria e Bashkuar, sepse pas Brexitit të 2016-s, pas daljes së Mbretërisë Bashkuar nga Bashkimi Evropian, ata humbasin statusin e vendit antar. Pra Skocia dëshiron të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, ndërsa Katalonja del nga Bashkimi Evropian. Kështu që në këtë kuptim lëvizjet janë në kahë. Sa real është rreziku i shpërbërjes së Spanjës i mbretërisë? Se nuk janë vetëm baskët dhe katalanët, si të puzzli është edhe më i madh, pavarësisht se qetësia është më e madhe tek të tjerë. Siç ju thash, janë 17 komunitete autonome të njohur në Mbretërinë e Spanjës. Dhe Spanja është një demokraci liberale, shtet ku njihen dhe respektohen të drejtat e njerëzit. Janë të gjitha të sankcionuara në Kushtetutën e 1978-s. Nga aneni 137 e vijues të Kushtetutës spanjolle njihen të gjitha të drejtat e asaj vetëqeverisjes së brendshme të Katalonjës, organizojnë çështjet që kanë të bëjnë me arsimin, shëndetësinë, me punët publike, mbrojtjen e mjedisit. Pra ka një nivel shumë të lartë të autonomisë dhe të drejtat e tyre u garantohen brenda për brenda Spanjës. Në gjykimin tim, unë nuk mendoj se ky është fillimi i një procesi përbërës të Spanjës, por kusht thelbësor dhe është theksuar edhe nga Bashkimi Evropian është vendosje e dialogut politik. Ajo që shohun në qëndrimin e udhëheqjes politike katalanase është që presin më tepër gabime të qeverisë qendrore për të justifikuar veprimtarinë e tyre, se sa janë ata të parët që ndërmarrin veprime.
Çfarë nënkuptoj kur them gabine? Për shembull, përdorimi i dhunshëm nga forcat policore në ditën e referendumit ishte i papranueshëm. Ishte dhunë eksesive dhe u ka dhënë, si të thuash, ka legjitimuar udhëheqësit katalanas që të thonë, nëse nuk do të ishte veprimi i dhunshëm i forcave policore, pjesëmarrja në referendum do të ishte akoma dhe më e madhe, sepse faktikisht kanë votuar vetëm 43% e popullsisë, kështu që nuk është se legjitimohen. Është një frikë tjetër, është një vend që s'ka bërë as gjysmë shekulli që ka dalë nga diktatura, kanë edhe Frankon, kështu që po. Në fakt, gjatë periudhës së diktaturës, si rajoni Bask, ashtu dhe Katalonja u ndeshën me represionin shtetëror. Ishte një diktaturë ushtarake dhe të gjithë elementet e autonomisë u shtypën. Por kushtetuta miratua 3 vite pas rrëzimit të diktaturës në Spanjë dhe është një kushtetutë e një vendi demokratik që përmban të gjitha parimet që të respektojë të drejtat e komsive. Njihen si komsi, katalanësit brenda për brenda mbretërisë spanjolle. Shpesh ata që duan e krahasojnë me Kosovën. Ka ngjashmëri me Kosovën? Në fakt, unë kam botuar një punim timin para pak ditësh në lidhje me këtë çështje, ku bëj një analizë juridike të dy rasteve. Ajo që përmenda në fillim të bashkëbisedimit me ju ishte e drejta për vetëvendosje që përfshin 2 komponentet e vet, e drejta për vetëqeverisje të brendshme dhe e drejta për pavarësi të jashtme. Në kushtet kur njihet e drejta për vetëqeverisje të brendshme, nuk njihet e drejta për pavarësi të jashtme. Pikërisht këtu qëndron ndryshimi midis Kosovës dhe Katalonjës. Kosova është konsideruar vazhdimisht si një rast sui generis. Pra një rast i veçantë dhe në një kontekst specifik ndodhi shkëputja e Kosovës. Dhe i referohemi zhvillimeve që prej periudhës kur Kosova u përfshi në Republikën Federative Socialiste të Jugosllavisë, me Kushtetutën e Jugosllavisë të 1946 dhe pastaj ata të Serbisë të 47 dhe gradualisht ajo humbi disa nga të drejtat e veta. Arriti të drejtat maksimale me Kushtetutën e 1974, ku gëzonte të drejtën e asaj që quhet vetëqeverisje e brendshme, u ngrit në statusin e një province autonome, por jo të një republike, siç ishin 6 republikat e tjera që përbënin Republikën Socialiste Federative të Jugosllavisë, por që të drejta këto që filluan ti anullohen gradualisht me ardhjen në pushtet të Miloševićit në 1989 dhe nisi pikërisht me ndryshimet kushtetuese të Kushtetutës së Jugosllavisë edhe të Serbisë, të cilat kërkonin miratimin e Asamblesë Parlamentare të Kosovës, çka, siç e dim nga historia, është realizuar me dhunë, me shtypje dhe filloi gradualisht i ashtu quajtur proces i serbizimit të Kosovës, dhuna masive, që në fillim të viteve 80 helmime masive të fëmijëve, eliminimi i gjuhës shqipe, nuk ka asnjë bazë krahasimore, heqja e shqiptarëve nga organet e administratës, detyrimi që ata të krijojnë një sistem arsimor paralel, sepse u mbyllën institutet shqiptare, Akademia e Shkencave të Kosovës. Kosova ka patur bankën e vet qendrore, kishte edhe gjykatat e veta, dhe që të gjitha këto u suprimuan. U arrit deri aty saqë në periudhën në fillim të viteve 90, Arkani, një nga drejtuesit e grupeve para ushtarake në Serbi, i quajti shqiptarët e Kosovës si turist të ardhur në 50 vitet e fundit dhe që duhet të dëboheshin. Me ligj u ndalua dhe shitja e pasurive të paluajtshme të serbëve të shqiptarët. U anulluan kontratat e shitblerjes së pasurive të paluajtshme për të serbëve që ishin larguar në Kosovë që i kishin lidhur me shqiptarët e Kosovës. Dhe niveli i shtypjes dhe i represionit arriti nivelet më të larta në prag të konfliktit të 1999, çka detyroi dhe revoltën me armë, komunitetin ndërkombëtar që të ndërhyj dhe Kosova u vendos në një administrim ndërkombëtar, çka nuk e gjejmë në rastin e Katalonjës. Kemi UNMIK-un, prezencën civile në Kosovë dhe KFOR-in, prezencën ushtarake, që sipas marrëveshjes që arritën edhe fuqitë e mëdha me marrëveshjen e Rambujës, do duhet që brenda 3 viteve të organizojë një referendum ku popullit të Kosovës do t'i njihej drejta për të vendosur nëse dëshironte të ishte pjesë e saj apo. Pastaj zhvillimet politike i dim deri në konfliktin. Profesorun falenderoj, gjithmonë kënaqësi, folëm për Katalonjën dhe zhvillimet atje, por e krahasuam pak edhe me Kosovën dhe krahasim nuk ka. Sot në Tiranë, në Pazarin e Ri, ka një ngjarje të veçantë. Kruja vjen dhe prezantohet në Tiranë vetëm pas një reklame të shkurtër me Glantinë Gjermeni, deputetën e Kryes.